Komunikat publike, ditën e sotme ne studentë universiteteve shtetërore të Shqipërisë që njoftojmë për dorëzimin e peticionit për arsimin e lartë drejtuar Këshillit të Ministrave, Ministrisë së Arsimit dhe Rektoratëve të Universiteteve Shtetërore. Peticioni nisur ditën e prembe datë 31 tetor 2014 reflekton vullnetin e studentëve dhe qytetarëve, të cilët vetëm në rrethana shtrënguese dhe në kohë ngushtë deri më tani kanë arritur të mbledhin rreth 6500 firma. Me anë të këtij peticioni drejtuar Këshillit të Ministrave, ata kërkojnë të anullohet në mënyrë urgjente rritja e tarifave për të gjitha ciklet e studimit për institucionet e arsimit të lartë shtetëror për vitin akademik 2014-2015. Gjithashtu kërkojnë ulje të përshkallëzuar drejt zeros të gjitha tarifave të studimit në vitet në vazhdim. Të anullohet në mënyrë të menjëhershme dhe siç u vepra me datën 29 tetor me kriterin e mesatares. Pika 18 e Këshillit të Ministrave të datës 15 tetor 2014, ku studentëve ciklit të dytë kërkohet pagesa e 30% të tarifës që në fillim të vitit shkollor, si dhe dyfishimi i tarifës për kredi kur ata nuk arrisin ta mbyllin në kohë diplomimin. Kërkojmë rritjen e investimeve në infrastrukturë universitare, ku studentët të sigurohen kushtet normale të ndriçimit dhe të mbrojtjes së ambientit mësimdhënëse. Gjithashtu kërkojmë krijimin e bibliotekave serioze, laboratorëve shkencor për praktikat mësimore, si dhe aftësira të lira publike brenda ambienteve universitare. Kërkojmë që të njësojnë metoda adresuese nga gjitha universitetet shtetërore në mënyrë që detyrat e kursit, projektet, studimet si dhe kërkimet shkencore studentëve të reflektojnë në rezultatet përfundimtare të studentëve. Gjithashtu kërkojmë një angazhim dhe koordinimin e shtetit dhe universitetit për të garantuar dhe ofruar studentëve praktika mësimore, trajnime si dhe ndërmjetësimin me tregun e punës. Kërkojmë që të bëjnë transparente burimet, kostot dhe shpenzimet financiare të universiteteve. I bëjmë thirrje institucioneve të lartë përmendura që të pranojnë kërkesat dhe duke respektuar funksionet dhe kompetencat përkatëse në raport me ne dhe me njëra tjetrën të fillojnë angazhimin e menjëhershëm për shqyrtimin dhe realizimin e tyre. Nëse kërkesat tona nuk merren konsideran në mbledhjen e Këshillit të Ministrave më datë 5 nëntor 2014 dhe nëse nuk do të ketë asnjë qëndrim publik shtetëror që shpall fillimin e këtij procesi për shqyrtimin dhe realizimin e kërkesave, në traditën më të mirë të mosbindjes civile dhe vetëvendosjes të universitetit do të marrim në konsiderat për shkallëzimin e qëndrimeve tona dhe zaptimet të universiteteve. Vullneti studentëve dhe qytetarëve sot shtet një veten. Kërkesa është që drejtuesit aktual të institucioneve shtetërore në vend të bashkunohen për të garantuar mundësinë e universiteteve serioze publike shtetërore. Falenderojmë të gjithë studentët të universiteteve shtetërore në Tiranë, por dhe ata të Shkodrës dhe Durrësit që u bën pjesë e këtij peticioni. Pashu falenderojmë për sensibilizim stafin e pedagogëve të universitetet të ndryshme, si dhe qytetarët e Republikës së Shqipërisë në shkruan peticion. Universiteti është i ynë. Чего вы там? Нет, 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 н
Jak zawsze, tak. Fajnie, nie. Ja też mam.